Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin për të ndarë me ju historinë e radhës. Këtë herë do flasim për një dashuri të pamundshme. Do flasim për një zemër të thyer, për një histori që në fakt të djegën shpirtin. Për atë dashuri që në fillim të duken gjëja më e bukur në botë, dhe më pas përfundon në kujtime, në mendime dhe në ëndra për njëri tjetrin. Para se të njihja atë burr, isha një femër e fortë, një vajzë që kishte mësuar ta donte veten, ta ngrinte kokën lart edhe në ditët më të vështira të jetës. Jetën time e kisha ndërtuar me sakrifica, jashtë vendit, larg familjes. Punoja me mishe me shpirt që të ndihmoja shtëpin. Të mbaja me nder mbi emrin edhe zemrën time të lodhur. Nuk më mungonte asnjë gjë përveç dashurisë të pastër. Por nuk e dija se ajo që do të vinte nuk do t'ishte dashuri, por do t'ishte një zjarr që do të më diqte shpirtin tim. Ishte fillimi i janarit, një muaj i ftohtë kur për herë të parë u njoha me atë burr. Ai kishte një biznes me vetura dhe unë kisha nevojë për një shërbim të vogël në makinën time. Asgjë më shumë. Nuk e kërkova, nuk e provokova, e takova pa asnjë qëllim të fshehtë. Ai ishte i qetë, i ftohtë, por tepër i sjellshëm. Tha se jeta nuk i kishte falur shumë, që ishte shumë i zhgënjur nga gruaja, nga shoqëria dhe nga gjithçka. Dhe unë, budallaqja, që besoja në shpirtin e njeriut, ju afrova. Fillimisht gjithçka ishte një shoqëri. Më respektonte, më shikonte në sy e më fliste butë. Nisa t'i besoja, më tregonte histori të dhimbshme, që gruaja e tij nuk e donte, që jeta në shtëpi ishte një fer i vërtet, që ndjehej i zbrazur dhe i vdekur brenda vetes. E ndjeva që po më afrohej, e ndjeva që po bëhesha pika ku ai mbështetej, dhe sado që nuk e doja një marrëdhënie me një burr të martuar, e lash veten të rëshiste. Kur u përpoqja ta ndërprisja lidhjen, ai më qau si fëmijë. Më tha që ishte i dashuruar dhe kur i thash jo, më dha shuplak. E falja, se mendova që ishte nga dhimbja. Mendova se ishte nga xhelozia, po ai veç kishte filluar rrugën e kontrollit, dhunës edhe manipulimit. Pas 2 muajve lidhje, më tha që gruaja e tij ishte diagnostikuar me kancer. Më tregonte analiza, më thoshte se po vuan shumë, më dhimbej jo vetëm ai, por edhe ajo. Por më vonë e kuptova të vërtetën, gjithçka ishte një mashtrim i madh. Ai përdorte emrin e gruas së sëmurë për të marrë para nga njerëzit dhe për të më bërë mua të ndihesha e rëndësishme. Gjoja, dashuria që i jepte forcë. Ai përdorte sëmundjen për të më mbajtur mua afër. Më shfrytëzoi emocionalisht, financiarisht, fizikisht. Kur unë doja të largohesha, më kërcënonte. Filloi edhe dhuna fizike dhe ajo psikologjike. Më izolonte, më kërcënonte me familjen time, më shante, më detyronte të heshtja. Nëse i vendosja blok, niste fushatën e terrorit. Më shkruante pa pushim, më kërcënonte në rrjete sociale, më postonte foto
e më shante publikisht. Kur i shkrova gruas së tij, ajo nuk më besoi, përkundrazi më fyu dhe u krenua me burrin e saj. Më tha, buri im është bos, është për 3 si ty e jo vetëm për 2. Më erdhi turp për atë që kisha bërë, por më shumë më dogji krenaria asaj gruaje që mburej me tradhtinë e burrit. Dhe në vend që të largohem, rash më thellë në lidhje nga inati, nga lëndimi dhe nga dobësia. Vitet kaluan, e dhuna u bë pjesë e përditshme. Më rihte, më shante, më poshtronte, dhe unë e falja se mendoja se po më donte. Se kur dilnim në qytet më shihnin të tjerë dhe me të dhe mendonin se isha gruaja e tij. Ai bënte gjithçka që të krijonte përshtypjen e dashurisë perfekte. Por brenda në shtëpi isha një robresh e frikës edhe e dhimbjes. Më në fund mora guximin edhe i thash se do largohesha. I thash se do të ndryshoja jetën. I lash një gënjeshtër të vogël. I thash se do ta merrja edhe atë me vete, vetëm që të më linte të ik. U largova dhe vendosa t'i jap fund. E zgjodha nënën time dhe ajo më tha, ai ose unë. Dhe unë zgjodha atë që më kishte rritur me mend dhe jo atë që më shkeli çdo ditë me dhunë. Por largimi im nuk ndaloi. Ai vazhdoi të më përndjek. Më bënte keq edhe nga larg. Më postonte foto të pahishme, më akuzonte për gjithçka. I binte të tjerët se unë jam fajtore. Edhe tani që dua të filloj nga fillimi, ai më ndjek si hije. Dhe njerëzit sado që i sjell fakte, prap i besojnë atij. Ai është një super manipulator. Ai është helm dhe unë u bëra viktima e tij. Sot jam në një fazë të re të jetës. Kam hapur një faqe të pastër, por jam e lodhur, e rënuar, me trauma, me frikë. Çdo herë që ai ka probleme më fajson mua. Çdo herë që mundohem të buzëqesh, më kujtohet dhuna, tradhtia e poshtërimi. Por në fund të ditës kam një mesazh për të gjithë ato që e dëgjojnë. Mos e lejoni askënd t'ju përdor në emër të dashurisë. Mos dashuroni burra të martuar. Mos falni dhunuesin. Ai që të re, që të ofendon, që të nënçmon, nuk është njeriu për t'u dashur. Ai është fatkeqësi. Nëse e dëgjoni këtë historinë dhe po kaloni një situatë të ngjashme, ju lutem mos e falni. Mos e duroni e mos e besoni që ai të ndryshojë. Largoni, rregulloni jetën tuaj, mbrojeni veten. Mësoni nga historia ime. Unë luftova si luanesh vetëm pa ndihmë dhe nuk fitova gjë tjetër veç dhimbjes. Dashuria e vërtet nuk të lëndon, nuk të godet, nuk të pështron. Dashuria e vërtet të nderon, të mbron, të ngre lart. Unë kam mbetur me plak të hapura, por po luftoj ta rigjej veten, po lutem çdo ditë, o Zot, më qit në dritë. Kjo është historia e kësaj vajze. Me patjetër që unë e kam thënë edhe disa herë, kur bëhesh pjesë e një historisë aktive, e një historisë e cila është akoma e gjallë, kur në atë mes ka një grua, ka fëmijë, me patjetër që ajo gruaja do lufton për të ruajtur familjen e saj, identitetin e saj dhe nuk do bën një jetë të gabuar. Keni bërë një zgjedhje të gabuar dhe uroj që kjo zgjedhje të merrë një fund të mirë.